Mjafto lule dhe një arush, kështu është shprehur Lediana Prenga në postimin e saj të fundit. Çfarë dëshiron të thotë? Lediana Prenga, kohëve të fundit në rrjetet sociale ka publikuar thënie të ndryshme, të cilat lidhen me ekzistencën e kohës së saj në program. Të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por gjithashtu, ajo është shprehur mjaft qartë edhe për dhuratat e marrë nga ish konkurenti me Vlan Shaba. Siç duket, kohëve të tanishme, Lediana Prengës i mungojnë shumë këto dhurata dhe aq më tepër i mungojnë nga personi që ja dhuronte këto.